Ato që nuk e ka bërë politika në Serbi e kanë bërë gratë e këtij vendi. Lëvizja feministe e gratë në të zeza ka zhvilluar në qendër të Beogradit një protestë që është komentuar se të ditshme aq edhe solidare. Ato kanë kërkuar falje për krimet e serbëve ndaj shqiptarëve. Aktivistët me pankarta në duar, si në gjuhën shqipe dhe atë serbe, kishin shkruar emrat e zonave ku u kryen masakrat ndaj shqiptarëve të Kosovës, si Suareka, Raçaku, Podujeva, Dubrava, Qyshku e tjerë. Proteste u shoqërua me masa të rrepta sigurie nga policia e Beogradit. Në përkujtim të 15 vjetorit të bombardimeve të NATO-s, koordinatori e organizatës jo qeveritare Gratë në të zeza Stasha Zajovic tha se kjo protest rikthe në memorie krimet e kryera në emrin tonë dhe shqiptarve. Populata shqiptare ju ekspozua terrorit të armatosur dhe spastrimit etnik nga regjimi serb. Shprehim ngushëllimet tona të thella dhe solidaritetin me familjet e viktimave, u shpreh Zajovic. Kjo lëvizje kërkon të zbuloj të vërtetën dhe të dhënat për të zhdukurit gjatë kohës së bombardimeve në Kosovë dhe të hapë varrezat masive në të cilët janë mbetjet mortore të shqiptarve nga Kosova. Zajovic u shprehur se premtimet e pushtetarve serb kanë qenë retorik boshe, pasi 15 vite më vonë shumë prej fakteve mbi genocidin në Kosovë nuk dihen ende. Përfaqësuesja e grave në të zeza tha se është e rëndësishme që pushteti në Serbi të tregojë se me të vërtet mendon seriozisht të ballafaqohet me të kaluarën dhe të shkëputet nga barra e madhe e politikës së krimit të regjimit të Slobodan Miloševićit.